Me vlutin sa jiti është njëri prej 4.000 kandidatëve të paraqitur në konkursin e Ministrisë e Punëve të Brendshme për pranimin e 600 policeve. Sa jiti deklaroj se gjithmon ka dashur të mbaj uniformë dhe për këtë qëllim, vullnetarisht ka kryer shërbimin ushtarak 6 mujor. Me gjithatë, si shtot, është pesimist se do të hyjë në rrethin më të ngusht, sepse sistemi eliminimit nuk do të jetë fair, por i bazuar në nepotizëm. Por mendimin për me pranu, s'mendoj se më pranoj, se dush me pas shumë lidhet fort, që me të pranu shtash. Pa lidhe, s'mundet me të pranu, shumë zorë me të pranu, nësi kretë arsit i banë, këtë ushtrimet i kalonë. Testimi i përgatitjes fizike është hapi i parë që me Vludini dhe kandidatët e tjerë do të duhet të kalojnë për t'u nënshtruar testimit për aftësi intelektuale dhe emocionale. Për kapërcim në rrethin tjetër luftojnë edhe 768 femra. Jam e gatshme për çfarë do sklide dhe jam e ndërgjeshme për rreziqet, por do të jap gjithçka nga vetja sepse bëhet fjalë për ruajtjen e shtetit tonë. Do të jap gjithçka nga vetja që të hyj në punë sepse këtë gjithmonë e kam dashur. Kontrollët e kandidatëve kryen në kazermat Gjorçë Petrov dhe Ilinden dhe në qendrën trajnuese Idrizov. Nga Ministria e Brendshme informojnë se në konkurs janë paraqitur kandidatët nga të gjitha bashkësitë etnike. Me çdo rast, të gjithu janë mundësuar kushtet e barabarta për të shfaqur aftësitë e tyre. Për çdo disiplinë fizike është parapar koha e caktuar. Për shembull, për ushtrimet e pompave, nëse kandidati për 10 sekonde ia del të bëjë 9 pompa, merr 3 pikë. Për çdo pompë shtesë fiton poena plus. Të gjitha poenat e fituara në të gjitha disiplinat mblidhen dhe në fund ata me rezultatet më të mira hyjnë në listën pranuese. Në pyetjen e televizionit 21 se sa policë janë punësuar gjithsej, Lamanovski tha se nuk e di me saktësi, për arsye se ky numër vazhdimisht ndryshon. Për ndryshim me kandidatët që do t'i kalojnë të gjitha fazat e parazgjedhjes, do të bëhet intervistë, ndërsa listat përfundimtare të pranuarve priten në fillim të tetorit. Të 600 të pranuarit më pas do të kenë trajnim për policë në Kozjatja prej një viti, që përfshin në muaj teori dhe 3 muaj trajnim për kondicion fizik.